Wrecking Boy. Rikë se më përsëri në Boeing 104 Big 6, vazhdojmë të jemi në Cairo dhe në të gjitha gjërat e bukura që na kanë lënë trashëgimi të parët, por nga ana tjetër dhe të gjitha ato gjërat e reja që kanë ndërtuar dhe këta ata në tani në këto shekuj të afër tashmë. Ina s'më thoje për një kish që varet në kokposhtë. Ishte shumë e veçantë, shumë e veçantë. Ç'kjo tash kisha që varet në kokposhtë. Tamam i vesh. Por është ngritur pothuajse 10 metra nga niveli i tokës. Po si është ndërtuar tani? Me vinç, me ascensor, me çfarë? Si është ndërtuar, do thoni ju? Është ndërtuar me trungjet e palmave? Me trungje palmash. Dhe me shtresa guri. Aha. Prit. Ah, okay. Dhe me shtresa guri mbi rnojat romake të shekullit diku, të shekullit të katërt. Dhe ku është çuditshmja këtu? Po shpërben, ka mund të futesh dhe poshtë dhe sipër. Jo, jo, një sekond. Se duhet ta ngresh. Mo një sekond. Ja, se na shoqëron edhe kulla me pamje. Me qira fjala nga brenda, me që kemi dhe pamjet nga brenda. Por më lërta them se plasa, çka ka çuditshme këtu? Ne kshu lloj ndërtimesh kemi gjithë golemin. Ne ke plot. Plot e gati. Do të jesh i gjën. Po, është në ndryshim, është një ndërtim i kontrolluar. Ah, okay. Në ndryshim, në një ndryshim. Një ndryshim të vogël fare, është ajo me lejmë suse. Më shpëtoi këtë detaj. Me lejmë suse ka 110 ikona. Wow. Të cilat datojnë që nga shekulli 8. Wow. Dhe deri në të 12-tin, të 13-tin e me radhë. Edhe deri në ditët e sotme. Deri në ditët e sotme. Është një ndër gjërat më të veçanta që ka, është se është ndërtuar mbi këto mbi rënojat bizantino-romake. Dhe sot është një atraksion i jashtëzakonshëm kulturor, edhe për faktin se është kisha që varet, po, që të thotë është ngritur nga toka dhe ka ato. Shesa e bukur është kjo për një post, për një posting. Kisha që varet. Urdhoj, ja, sigurisht do shkojtë e vetja, do mendoj. Patjetër do bëj një foto para kishës dhe do e hedhin. Sa më shërben kjo, kisha Laçit shkojnë për të bërë një foto. Por e kam fjalën, vazhdon të jetë aktive si kishë, pra njerëzit shkojnë dhe për arsye religjioze fetare, jo vetëm për të bërë foto për Instagram si Ermela për shembull, apo jo. Patjetër, të gjithë shkojnë për ato që kanë nevojë të gjejnë aty, dashur kapiten. Ka njerëz që shkojnë për motive religjioze. Ashtu? Ka njerëz që shkojnë për atraksion turistik, për ta parë, për të bërë foto si Ermela. Po të martohesh te ajo, kisha lejohet? A këtë nuk e di. Duhet prenotosh, duhet të ketë një shërbim, duhet të ketë ndonjë gjë, më kupton? Po imagjino, ti shkon për çefin tënd, për të falur, për ritualin që ti ke për të lutur në këtë rast, po. Dhe të vinë një si Ermela që bën foto për Instagramin. Me atë foto me selfie stickun në dorë. Ja, shikoj ç'bëhet në përdynjë. Domethënë Ermela këtu ngjitur me ikonat e Marias. Nuk është se janë vetëm unë, John Baptisti. Po një si ty tham. Po ka turista pafund aty që bëjnë foto. Turista pafund. Se në fund është vërtet. Për çfarë shkohet në një vend për të selfie stickun dhe t'ia hysh me atë selfie stickun ku ju ha ku ju djeg. Të lutem respekt për procesin tim religjioz. E të përpara, shkojmë tek muzika radhës. Ne pas pak do të bëjmë dhe nisjen për në Sharm el Sheikh, sepse njerëz të dashur nuk mund të ngeleshim vetëm në Kairo. Egjipti është i madh, Egjipti është i bukur, mistik, kulturor dhe zbavitës mbi të gjitha. Dhe do të shkojmë sigurisht në një krye destinacion të Egjiptit, që është pikërisht Sharm el Sheikh. Do të flasim për gjitha ato gjëra dhe le të shpresojmë që të kemi edhe ndonjë njerëz që të na flasë ndonjë gjë. Por këtë do e merrni vesh. Ja ti kontrollojmë pasagerët. Ja ti kontrollojmë gocat, ti një sy. Ja ti kontrollojmë direkt tani pasagerët. Bukur, ecim ndërkohë. Back in boy. Kthehemi përsëri në Boeing 104.6 sepse do bëjmë nisjen njerëz të dashur. Ju që erdhët, ju që serdhët, do ju sjellim një autobus që t'ju marrim autobusin dhe t'ju çojmë në Sharm el Sheikh, se në fund fare një 4-5 orë larg është me transport, ndërkohë që me avion është shumë herë më shkurt. Njerëz të dashur, bëni gati të gjitha asetet që ju duan për të fluturuar, bëni gati lutjet tuaja sepse prindërisht së vërtetës kapiteni juaj nuk është më ekspert i fushës. Është personi më i gabuar që mund të merrni me testamente të gjitha gati. Po të futesh tek i Albania, tek pikët e patentës pilotit tuaj, nuk do shifni rezultatin më të mirë të mundshëm. Pikërisht. Ndërkohë që njerëz është momenti që të shtrëngoni rripat e sigurimit, fikni gjithë aparaturat tuaja, shtrëngoni njëkohësisht me rripat e sigurimit dhe kavanozët që keni marrë me vete, mos u lëvizni nga sedilja, ne jemi gati. Kulla e dashur, më jep sinjalin, a e kam lejen për të ngritur në qiell? Opa. Op. Zogu ishte Supermani ti. Ah, më duk si zogu, se nuk shumë nga larë. Spider-Man. Ishte kapër. A, Spider-Man. Bukur. Ne punisemi drejt Sharmit. Jemi në fluturim e sipër. Jemi tek herojt, kemi dhe një vajzë të vogël që është një hero? Është bërë shumë e rëndësishme. Çfarë lidhje ke
ke bo mirë Mela. Po të lutem. Nuk e di domethën. Është kjo asistentja më. Është. Ah, jo asistentja par. Un për protestoj. Protestoj. Ne flasim për Greta Thunberg. Është shpallur, është vlerësuar personi i vitit për vitin 2019. Aha. Është njëri, do me thënë, është tamam njëri ju më i vogël që ka marrë këtë titull. I vogël kështu në mosh, në trup, në gjithë. Por një njëri shumë i madhë për ta vlerësuar nga inteligjenca, nga njëri ju që është brënda. Nga mesazhi që ka përcjell, nga lëvizja që ka ndërmarrë, nga ajo, të gjitha. Ajo është thjesht 16 vjeç dhe ka frymzuar shumë persona. Mm-hmm. Me fjalimet e saj për ndryshimet klimaterike. Ashtu. Gjithashtu ka marrë edhe çmime të tjera nga revista Times, është vlerësuar. I dha një titull dhe njerëzit e revistës, The Times kanë deklaruar ajo bën një zë i madh për çështje të mëdha me të cilat u përball planeti gjatë këtij viti. Urdo. Dhe u dhohoqi lëvizje në të gjithë botën. Është tani të udhëheqi lëvizje në gjithë botën një vajzë 16 vjeçare është tash i dëgjoj. Me që jemi dhe të femër ato se nuk na nominojnë. Prandaj, po prandaj. Tani 16 vjeç, kapiteni juaj ka qenë në gjimnaz. E tmerrshme. Ëh, në këtë vetëm të imagjinoj se çfarë mund të. Në këtë orë, në këtë mosh, Jonka ka qenë duke lënë orën e matematikës. Duke shkuar te Gredonia e ka pasur emrin e lokalit ngjitur në infrastrukturë të atij në Durrës, duke pirë konjak me çunat. Ndërkohë që kjo vajza sfidon të gjithë liderat e botës. Me Trumpe, me që janë ka të gjithë. Nuk... Po pyes veten çdo bënte përballë një lideri të afër tonit. Do merrte ndonjë gisht në hund, në sy, në veshje. Po pse bësh kështu Harrubjel more kapiten? Më fal. Mund të kishte veshur çorape portokalli. Kërkoj ndjes për harrubjelizmin tim. Kulla on mendoj që është momenti që ne të shkojmë te kënga radhës se ti dridhe like bëj tri. Dhe bëj trike si është ajo. Kënga radhës kulla. Backing boy. Pasa gjerë të dashur ju fletë kapiteni i Boeing 104.6. Ne jemi kritur fluturim, kemi arritur kuotën e nevojshme që na duhet për të shkuar në destinacion. Dhe sa bukur që ishim me Coldplay dhe Paradise, sepse në Paradise do të shkojmë. Ju thash që do të shkojmë në Sharm el Sheikh, apo jo? E the pra, i shkojmë ban fjallën dhe në fund. Ju thash që na duhet dhe një person që na flasim në detaj për të punë, apo jo? Të thash e gjeta pasagjerin VIP. Kush është pasagjerin VIP? E kam gjetë. Është bënë në studio Agim Mehmeti, mirëmëngjes, i dashur. Mirëmëngjes. Si përfaqësues nga VAS Group, që tashmë dihet na kanë shumë xhan, vijnë gjithmonë me ne, janë shumë prezent gjithmonë. Për rastësi jeni gjithmonë me ne, gjithmonë në kabinë për të folur për destinacionet kryesore. Është çështje dashurie kjo, kur e do fluturimin, do të thotë zgjohesh edhe herët për të qenë në bord, kështu që Agim, mirëmëngjes. Si u zgjuat apo zgjoheni herët zakonisht? Jo, nuk jam të ato early bird që zëm herët, do të të kafje e dytë fillet okay. Dhe e marrë vete, kështu që kafen e parë ju e shërbyhet në bordë, të kur rëdisët, kështu që kjo është shumë mirë. Tani për jemi duke marrë vete për të pirë dhe dytën dhe për të hapë syrë. A vash, gosa, kini përësysh, turke, apo arabe, apo espresso? Espresso, dhe jemi në regullë. Shqiptare, tamam. Tani, Agim, ti vjen në pozicionin e product manager dhe sales për VAS Group. Që është pozicion njërë? Çfarë është shqiptar? Pozitivo nuk marr vesh, nuk ka vesh nga këto gjëra. Që është një product manager tash? Ta marrin vesh njëri mirë. Tani, kjo është çështje edhe pasioni dhe çështje fati e quajmë ne. Do të njerëzit që punojnë në product and sales janë ata njerëz që bashkohen në industri, që kanë shumë orë fluturimi për të bërë në destinacion. Shisi e thonë, sigur nuk i pëlqen. Po pra si, sigur ka rënë për pjesë Charhali, ka rënë për pjesë me pa botën, me pa gjithë botën ka rënë për pjesë. Dhe tjetra që ndajnë vlera me partnerët dhe me gjithë resortet në gjithë destinacionet ku shkojnë. Është një profil që ka nevojë për investim energjish, që bëhet sa në destinacion, sa dhe këtu, sepse ato që shef aty, duhet ta marrësh dhe ta hedhësh në tregun shqiptar. Absolutisht. Dhe tjetra që është gjithashtu po kaq e rëndësishme është ne jemi nis sot me avion mëngjes. Kuptohet? Sepse të gjithë klientët duhet të arrin herët në Sharm që të fitojnë ditën e tyre të udhëtimit. Kjo është arsyeja pse edhe tre fluturimet që ne kemi hapur në treg për vitin e ri që po ne është një risi shumë interesante, është hera parë që Sharm el Sheikh rikthehet në treg. Por i kthehet në dimër, okay. Në verë, gjithmonë ka qenë destinacion verë. Okay. Dhe ne jemi kthyer me tre fluturime, me datën 23,
29 edhe 4 janar. Dhe kjo është për Krishtlindje, për vit të ri dhe post vit të ri. Edhe një after party. 23, 29 dhe 4. Edhe 4, do të thotë ata që nisën me datë 23 kanë mundësi që të festojnë Krishtlindjet në ditë, ata që nisën me datë 29 festojnë vitin e ri, që është shumë interesant i organizuar në Sharp. Ata që nuk munden dot të ikin nga Shqipëria deri pas me vitin e ri as me Krishtlindje. Ka njerëz që kanë punë. Duhet të punojnë këtu deri në datë 31 dhe ne me datë 4 themi mund të nisen me shkollën e destinacionit. Festohet dhe Krishtlindja në Sharm. Përkundër asaj që mendohet se ai rajon është kryesisht i fesë islamike, ka edhe komunitet. Patjetër është edhe turizmin që është për më tepër, po është internacionale. Kanë dhe kisha, kapiten. Po, ne më çfarë po flisni për kishat? Gjithë emisioni për kishat dhe jo ka kujtohet të bën e lash fare. Ja. Për më tepër ato kanë një janë një komshë i madh në numra dhe kanë komunitet krishterë. Po sigurisht. Por nëse do arrijmë të hym pak në histori, do thotë integrimi i krijimit produktit shkon gjithashtu edhe nga çfarë historie ka ky destinacion. Absolutisht. Vetë Sharmi është një qytet i ri relativisht, është ndërtuar nga izraelitët. Gjithë gatishulli Sinai ka qenë pjesë e Izraelit për pak vite, dhe ato kanë qenë vitet e para kur Sharmi nisi ndërtimin e vet. Pastaj mbas luftrave arabo-izraelite, kjo pjesë e botës kaloi në shtetin e Egjiptit dhe ata e kanë mirë trajtuar. Do thot, sot kanë krijuar, kanë ruajtur njëtën skem dhe stil Izraelit të ndërtimit në shkretir një qyteti që të kishte brand dhe frame turistik dhe i kanë dhënë tashmë jo vetëm brandin dhe framein, po i kanë dhënë dhe emrin e shumë chainëve internacionale që nëse do hym pak më thellë në produkt, do doja t'ju thoja që aty ne mund gjejmë Rixos, aty gjejmë Hilton, aty gjejmë Movenpick, pra gjejmë katenat e chainet më të njohura internacionale. Domethënë është sipas kërkesave që ti nuk është të thënë që ti zgjedh atë që do. Ke mundësi që mos merr kredi për pushime. Ja, mund të bësh shkencimet e tua. Po se thuaj ti se secili di vet. Njëri merr kredi për makinë, tjetri për pushime, tjetri merr për llotarira. Ti e di që un jam këtu për të këshilluar njerëzit për këtë gjë. Dgjoj, merr me Instagramin atë bëj. Me ato fotot e tua dia të bëj. Tani, Agim ti ke kohë që e bën këtë punë apo jo? Dhe udhëton dhe në Sharm. Nuk e di, ndoshta duhet që të flasim pak edhe për atë se çfarë do e gjej njeriu kur të shkojë në Sharm. E ke parë ndryshimin besoj apo jo? Sa për mirë ka qenë dhe sa për ke, domethënë, sa ka qenë e vështirë përpara, a ka pasur një vështirësi apo ka qenë gjithmonë kaq parajs Sharm e Sheikhut? Mund të them kam kohë. Tani s'ka pjesa kohë, u bën pak 25 vjet. Urdhë. Wow. Merremi me këtë sektor. Jemi në moshën mesatare të strukturës tonë e quajmë krenarinë e brendshme. Do të kemi moshë mesatare relativisht lart. Dhe gjithë timi që është 3 shifror në Vas Group, bashkon energjitë për një kohë gjatë, nuk është tim kalimtar që vjen dhe punon një vit dhe largohet. Dhe kjo është e vlera më fort që ne kemi të vendosur në treg. Kështu që mundohemi që ta bëjmë këtë kompani që dhe brezat që do vjen mund ta pasurojnë me shumë Sharm el Sheikh destinacione në vazhdim dhe ne të lëmë gjurmën tonë brenda në ngritjen e destinacionit. Për të ardhur pyetja juaj, që thatë, Sharmi absolutisht ka kaluar kurba shumë të forta. Nuk është kaq e thjeshtë as duket. Pranvera arabe goditi dhe ata para 4-5 viteve, siç goditi gjithë pjesën e rajonit, por që me shumë punë do të them që janë një komb punëtor dhe kombish zgjuar, e ndjen energjinë e brendshme kur ti shkon tek bari, tek restoranti, tek shopping, ti thjesht në rrugë, ti shef që aty ke të bësh me një popullsi dhe me një komb i cili i lëvizin sy të themin ne. Do të thotë nuk është një komb që flet gjumë. Okay. Ata janë shumë aktiv, shumë të gjallë dhe ti janë dhe kombish zgjuar po them. Madje thellë ndjerë ne themi meriton që ti janë shumë më të pasur se kaq. Për kaq smart sa janë vendosur kjo popullsia egjiptiane. Por që në tërsin e vetë Sharmi në tre vitet e fundit por kthehet bindshëm në tregun evropian. Pothuajse të gjithë operatorët e mëdhej evropian tu vendos nga TUI deri tek kompanitë e mëdha italiane të udhëtimit janë të futura me kokë me fluturime çarter ashtu. Po pavarësisht pranverës arabe dhe të gjitha asaj që ka ndodhur, Sharmi në fakt në vetvete quhet si qyteti i paqes apo jo? Po, sepse pjesë e madhe e konferencave paqësore bën aty. Është gjithmonë në tavolinë sa herë i përket këtyre situatave, kështu që besoj është një nga vendet e duhura në rast se ti do të shkosh edhe vetëm të shijosh. Po, natyrën dhe qetësinë edhe, po nuk rri dot në qetësi aty more kapiten. Asa të vjen aty me belidencia. Po përveç asaj do bësh zhytje, do bësh
Jeep Safari do bësh lokacione e pafund. Për këto gimi do na flasi. Un kam shtypën se kulla na komunikon që duhet bëjmë kështu ndërprerje të shkurtër muzikore. Dhe riktheni përsëri këtu. Kështu që ju mos u largoni pas ajër dashur nga Boeing 104.6 sepse pas pak do riktheni dhe flasi për gjitha gjërat se çfarë njeriu mund të bëjë në Sharm El Sheikh. Back in Boeing. Jemi rikthyer, kapiteni dashur. Ku e ke mendjen? Ku e ke mendjen se fillove të kujtohesh për belly dancer? Më hyn ndonjëherë para kalimta e djathta, nuk e di domethënë. A mund bëni pyetje këtë nga salla tani se? Po, faleminderit. Belly dancer. Gjëra. Është vapa atje. Këtë me koncize. Është në Sharm El Sheikh bëhet plazh në 365 ditë. Wow. Periudha e verës është pak sa më e nxehtë. Periudha e dimrit, mund të them që temperatura mesatare është 24-25. Kjo është në dimër. Por kjo është e matur në hije. Mm-hmm. Do të thotë që si ti konsumon orët e nga ora 10 deri në orën 3 të drekës, temperatura mesatare është 27-28-29, që është ideale për plazh. Po. Pra nuk duhet harrojmë në valixhe, se është gjithmonë e rëndësishme kjo, rrobe banjo dhe një gjë të lehtë për ndarje. Në mundësisht në një krem kështu. Ashtu. Kundra diellit që nuk të bën dëm. Kundra mushkonja dhe se, për këtë mushkonja mund të marrë në zotrin që ishte nga Afrika që gat, nejse. Zhombe tjetër. Me që jemi tek, shika se më pëlqen shumë, unë jam një njeri që nuk ndryshoj kur. Unë vdes për ushqimin dhe me qënë se kemi këto ofertat e vitit ri dhe ne ham gjithmonë gjelin me sallatë ruse. A ka sallatë ruse aty do pyesësh? A ka sallatë ruse dhe a ka gjelin? Çka ka një gjë më të mirë se sallatë ruse dhe përsheshi atje? Sallat ka. Dhe ka shumë lloje sallatash, por jo ruse fatkeqësisht. Ruse, ai më të ruse. Kurse gjelin absolutisht e gjen. Mm-hmm. Është traditë jo vetëm shqiptare gjeli. Sigurisht. Përgjithsisht bëhet për Krishtlindje në Europë, në vende krishtere, por që në vendet muslimane ata kanë integruar dhe për Krishtlindje dhe për vitin e ri. Kështu që festa e fund vitit, po flasim për vitin e ri, se pyetja më sa kuptova ishte për vitin e ri, është pjesë e një organizimi që bëhet nëpër sallat e mëdha e para, ka gjithmonë muzik live, animimi, trupa animimit është gjithmonë prezente. Mm-hmm. Dhe ushqimi është më si botëshëm dhe internacional. Ashtu. Nuk është thjesht gjeli, po flasim që ka një larmi shumë të madhe, është unlimited drinks, do të thotë që në të gjithë resortet kanë specifik në vetë që natën e fund vitit. Derisa do të bjerë kanë... të fikët, jepi. Po është e rëndësishme kjo, sepse në shumë destinacione, që janë dhe brendet forta turizmi, nata e vitit të ri... dështon. Po themi, dështon me kuptimin e plot fjalës, sepse ata nuk e kanë traditë. Ëh. Mm-hmm. Edhe janë shumë vende që kanë krishtlindjet shumë herë më të forta dhe për fund vit, edhe po ta shohësh hartën e Europës, duke ekskluduar Parisin që është brand shumë i fortë, Londrën që është bërë ndërkombëtare, mm-hmm. në zonën lindore që ka qenë ish vendet komuniste festohet vit i ri. Mm-hmm. Në gjithë vendet tradicionale, Gjermania, Austria, mm-hmm. nuk është sens që ti të kesh një festim masiv sepse vetëm festa e fund vitit nuk është festa më e rëndësishme për ta. Sigurisht, janë krishtlindje të këto dhe në vit të ri në Vjen 31-sh është pothuajse në bosh. Domethënë nuk e njerëzit janë në gjumë, janë në gjumë. Po pushojnë nga krishtlindje. Janë pushim, kanë ato ditën e pushimit. Deri në 12 me shtëpisë, pas 12 po me shtëpisë. Kështu që për fatin ton Sharm hyn te destinacionet që ka sensin e organizimit të fund vitit, merren energjitë që në mëngjes bën plazh para dite, pak gjumë mbas dite dhe je gati për darkën e plazh, pastaj vit i ri unë feston havë gjë. Më e bukur s'ka kush kanë. Dytesh në pishin ti pasi kemi bërë gëzuar për vitin e ri. Aty në lo. E kuptoj. Ktu më rri domoshta. Përpara se të më shkosh tek zhytjet. Tash kam një pyetje shumë të rëndësishme me që jemi akoma te ushqimi që mos e mbyllim, mos e largojmë pa e bërë këtë pyetje. Shumë e rëndësishme pyetja. Baklava kanata dhe nëse po. Me sa peta. Ato po e po një. A shkojnë zonjat nga njëra shtëpi tek shtëpia tjetër me tërhol petët njëna tjetrës? Pa më. Se edhe kjo është shumë e rëndësishme. A mblidhet familja një javë përpara që të marri arrat dhe t'i thyejnë? A mblidhet gjithë shtëpia me shtrumë me çarçaf? A hanë shtëpinë përpara se mbajnë futkë baklavaja? Ushqimet. Unë do ta jap të përgjigjem pak më zgjeruar. Okej. Kur ne kemi pyetur masivisht në çartrat e verës se çlidhje kemi ne me Egjiptin. Mm-hmm. Pjesa më e madhe e brezit të ri, do të thot poshtë 30 vjeçarëve,
i mungonte informacione që krijuesi i Egjiptit modern Muhammed Aliu është shqiptar. Ashtu. Dhe kjo është dhe një mesazh shumë i qartë për gjithë brezat që para se të shkojnë në hypin avion me ne të fluturimi datës 23, do të lexojmë pak më shumë historinë, sepse është e nevojshme para se të nisësh, ti të lexosh diçka për aty ku po shkon. Ku po shkon sigurisht. Dhe Muhammed Ali që është shqiptari me i ardhur nga Perandoria Otomane, kur shkoi dhe krijoi shtetin e Egjiptit, mori nga Perandoria Otomane edhe baklavan. Sigurisht. Do thotë ata e kanë baklavan të vendosur brenda. Mundesh më edhe mos. Megjithatë në spotin ton, që ne po e promovojmë gjerësisht në këto ditët e fund vitit, ne promovojmë specifikisht dhe brendin e hoteleve Rixos, që është një brend i cili ka lindur nga Antalya e Turqisë. Ata janë një international group që e kanë shpërndarë biznes në vetë, sa në Turqi, sa në Dubai, dhe kanë 4 resorte në Egjipt, 2 për e tyre janë Sharm. Dhe Rixos Seagate dhe Rixos Sharm, Rixos Seagate specifikisht, është Rixos i ri, është krenari për destinacionin, në kuptimin e high luxury në gjithë sensin e vetë. Do thotë që nga aroma që ti merë kur hynë lobby, deri tek shëzdonat e breakdate-it. Që kur hynë deri hotel. Që që atë Rixos, kush bukon Rixos, kanë pak të 20 loj baklavash, që me stik, pa stik, me pet, pa pet, në gjitha pa të loj Rixos për vitin e ri, 20 loj baklavash në kapi diabetes. E morët vesh ku të gjeni kapitenin, ka që maroj. Atëherë, Agim, po flisnim edhe në fakt për ofertën e ditës. Ju keni gjithë bukur tek basi që bëni gjithmonë një ofertë ditës. Po, është vërtet. Është vërtet. Sot është që ne kemi hedhur në treg, është një ofertë shumë interesante. Nuk është për të treja datat e nisjes, është vetëm për datën 23. Bukur. Hoteli quhet Amway, Amway Oyn, ka pak emër të vështirë, por kush logon pak në Google për ta gjetur, shef edhe review-t, shef edhe gjithë fotot dhe videot e hotelit. Është një hotel që i fjedon pishina diku dhe ti me syt lirë nuk e shef dot se ku i mbaron. Fjedon laprak, mbaron kamës. Edhe aty ku mbaron pishina fjedon deti. Dhe thot është një produkt interesant që vjen me një super çmim. E nis notin në mëngjes dhe mbaron dark. Shkon, dhe në det kthesh prapë. Do të tresësh baklavan prapë. Po pra. 20 baklavan që kemi. Do të tresësh tash, të lutem. Kjo është oferta e ditës. Sot jemi me 499 euro për person, jam për e them dhe shifrën zyrtare për 6 ditë akomodimi, ku ne përfshim fluturimin, përfshim transfertën, përfshim edhe gjithë ditët e qëndrimin, konceptin all inclusive, si kurse që e specifikojmë gjithmonë, nuk duhet harruar është asistenca jonë me gujtat. Okay. Që kjo në gjanë si shumë ansore, po shumë rëndësishme sepse me anë të gujtave tona, që janë grita të profilizuara vetëm për destinacionin e Sharmit, ke mundësinë që të zgjedhësh gjithë ekskursionet e duhura, që mos bësh subjekt i blerjes së këtyre ekskursioneve në rrugë. Absolutisht. Do të kesh një produkt të kuruar, një produkt i cili tjetë i licensuar, do të këtu folëm diçka për pa u futur të diving, do të që nga diving deri tek safari e tjera, janë të gjitha produktet cilat shiten në përmjet gujtave tona. Kuptohet, to nuk janë obligatore, të janë fakultative, dhe do çdo njëri ka të drejtën ose të qëndrojë në resort në qoftë se nuk do të lëvizi, ose të lëviz në 1-2 ose më shumë nga këto ekskursione. Ne i sugjerojmë shumë strikt që nga lista e madhe e ekskursioneve, njëri të paktën është must do it, që duhet ta bëjmë patjetër të gjithë, që megjithëse dhe Sharmi është destinacioni i paqes, aty është guri i paqes, që guri i paqes vendosur në Ras Mohammed. Ras Mohammed është zona më e bukur diving. Është një tur integruar mes lëvizjes me anije, snorkeling dhe diving, dhe në kthim ti bën vizitën e gurit të paqes, që është i firmosur dhe nga izraelitët dhe nga arabët. Dhe kjo është pikërisht në pikën fundore jugore të gadishullit të Sinait. Për t'i dhënë pra edhe një kontekst edhe fizik pse quhet dhe vendi i paqes. Tani, bëhet diving në Sharm el-Sheikh, sepse jo më kot kanë, siç kemi ne pyet, ata kanë poshtë, në ujë. Aq e shumë llojshme është për sa i përket gjallësave të florës dhe të faunës. Bëhet safari. Bëhet safari, bëhet xhiro me deve, bëhet turi me anije. Përballë me ishullin e Sharmit kemi, më fal, përballë me Sharmin kemi një ishull që ka emër shumë të bukur, quhet Tiranë. Me qira fjala. Se në mori madhe për Tiranën tonë. Me qira fjala. Bëhet, është një tip nëndece me xham.
e cila zhytet poshtë dhe ti nëse nuk do ta bësh diving i lagur, mund të rish i veshur dhe të shofësh gjithë pasurinë e tyre në ajër. Pasurinë e tyre nuk ka pa ankthim, vjen keq. Do i bëj unë të dyja. Të dyja, edhe vet personalisht edhe në ndetse. Po duhet ta specifikojmë këtë që për barierën koralore, për numrin e shumë llojshëm të peshqve, edhe për florën dhe faunën e brendshme, jo vetëm Sharm el Sheikh, po flas për detin e kuq duke kapur dhe anën tjetër të Hurgadës, është destinacioni i dytë në botë mbas barierës koralore australiane që ka me mijëra kilometra të shtrirë. Ky është destinacioni i dytë, madje për pjesën e fluturimeve nga Europa është numri 1 për njerëzit që shkojnë për diving. Dhe vetë egjiptianët që jetojnë në Sharm thotë mjafton që një person që nuk është vendas, që vjen në Sharm el Sheikh, hidhet një herë dhe bën qoftë një herë vetë me diving ose snorkeling, nuk mund të jetë, nuk mund të rezistojë të pari kthyer edhe një herë tjetër në destinacion. Dhe është magji. Absolutisht. Në momentin që ti vendos syzet, madje në këtë fluturimet e verës, ne si shqiptarët ka qenë shumë të dhënë mas teknologjisë, unë kam parë pafund, jo thjesht syzet me tubat e ajrit, por modelin e ri që ka dalë këtë vit është lançuar në treg, e maskës totale, që ti mund, pavarësisht se frymarrja do ta kesh komunikimin me me ajrin sipër, por nuk e ke të ndarë syt nga goja. E ke të inkorporuar në. Po, ishte ai trendi fundit. Dhe ishin të gjitha fëmijët po ti shifja në fluturimet e verës, nga që këto kanë volum, nuk futen dhe valixhet, e kishin nëpër duar nëpër aeroport që me vete për të bërë diving dhe po me një GoPro me vete, po bën një video. I po bën edhe Ermela foto YouTube, të Instagramit. Po, pse bën Instagram i vajza? Që të bëj lek pra, që të që të filloj. Me gjithë udhëtimet që po bëjmë ne sidomos, si mos të ecë gjë apo. Po. Po të ndalojmë pak të Instagramin, duke s'është bër trendi dhe nuk mund të shmangemi dot. Pjesë e jetës. Të gjithë jemi aty brenda. Frigoriferi, banjo, gjithmonë në Instagram vetë. Ashtu. Po pyesnim disa nga influencer që kanë qenë sharm gjatë periudhës verës, tani po rikthehen për dimrin. Ishin shumë happy me Hurgadën dhe me Sharmin. Dhe me formën se si kishën dalë foto dhe forma si ishin ndjekur këto postimet e veta. Dhe përgjigja që morëm nga ta që e studion shumë thellë, ishte që edhe unë e përkrak të përgjigjën e tyre, se duke lëvizën shumë destinacione, shof kontrastin e ngjyrave mes tokës dhe detit. Dhe Sharmi e ka një kafe shumë fondente, jo thyet me një blu shumë të thellë. Dhe ne kemi detin shumë të bukur të jonit ton. Po, ja, kontrasti i gurit me gurit ton të bardhë me blun, por për mua është kjo kafe fondente është po kaq interesante si plazhet e Karaibeve që është e bardhë që thyet me blun. Kur ti shkon në Ras Mohammed, ti shef të gjitha këto koloret e blu, sepse e nis që nga bluja hapur për shkuar te bluja fondente, po gjithmonë thyrja është shumë e fortë. Dhe të momentin që deti mbaron dhe fillon, nuk ka, është një kafe e më njëhershme që ata çohet me blunë e detit, dhe kjo e bën ndoshta foton dhe videon shumë interesante. Dhe të gjithë e kanë përdorë këto influencerët e Instagramit, thonë që këtu foto jemi arritur shumë mirë. Kështu që Ermela ta kesh parasysh, domethënë sa ta rrim foto e para. Një shkrepe pastaj flasim. Edhe thua sa like e marr. Sinimore Agimi flet për ngjyra të thella, më the tash, po unë sa e shoh ato të merrohem, nuk e di domethënë, se Agim se ti nuk e di, pastaj gjërat tanë kanë marrë vesh, a di që kapiteni është falasofobik. Ka frikë detin, duhet shumë sasi e madhe alkoli që kapiteni juaj të zhytet në atë det. Zhytun ju, bëni shkeni për të bërë. Kapiteni det aty ka vajza që kërcen belidensin, i ka ndarë gjëra. Dhe të kazinoja e Sinaj dëshkoj, i kam gjëra të ndarë. I kej, mua betë. Agimi ishte knajsi që ishe me ne. Falem deret. Besoj se do të takojemi për sëri. Pa tjetër që po. Vajza e shoqërojmë zotërin në sedilin e ti të posashme. Pa tjetër, pa tjetër. Falem deret, rukë në parë. Backing boy.